Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se veni në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. I dërguari i SBA-s Gabriel Escobar ka deklaruar se nuk ka pasur sukses që ta bindë kryeministrin Albin Kurti për ta pezulluar vendimin për dinarin. Escobar tha se tani duhet të bëjnë diçka urgjente dhe kërkoi zgjidhje të menjëhershme në Bruksel. Në një intervistë për Radion Evropa e Lirë, Escobar theksoi se ka shumë zhgënjim me qeverin e Kosovës, duke nënvizuar se kjo nuk është hera e parë që refuzohen sugjerimet e SBA-s. Ndërkohë, BE-a ka konfirmuar se më 19 mars do të mbahet një takim në Bruksel në nivel të krye negociatorve, ku mes tjerash do të trajtohet edhe çështja e dinarit. Takimi dyorësh i mbajtur mbrëm midis emisarit të SBA-s Gabriel Escobar dhe kryeministrit Albin Kurti nuk ka sjellë rezultate konkrete për çështjen e dinarit, bëri të ditur Escobar gjatë një interviste për Radion Evropa e Lirë. Sipas tij, Kurti nuk u bind ndaj propozimeve të tij. I asked the Prime Minister to suspend the decision while Unë kërkova kryeministrit ta suspendoj vendimin përderisa ne bashkë me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe Qeverinë e Kosovës punojnë për një zgjidhje më afatgjate që përshtatet nevojave tuaja para transfereve elektronike në euro përmes sistemit Kosovës. Por tani ne duhet të bëjmë diçka urgjente. Fatkeqësisht nuk pata sukses për ta bindur atë për këtë. Unë ende jam duke shpresuar që derisa negociatorët do të takohen në Bruksel të martën, ata do të gjejnë një zgjidhje të menjëhershme për të lejuar transferet e parave të gatshme në euro për këta njerëz. Kryeministri Albin Kurti përmes një postimi në rrjetin social X ka thënë se qeveria e mbështet tranzicionin e rregullores së BÇK-s, por ka lënë të kuptohet se nuk do ta pezulloj vendimin për dinarin. E kam informuar për hapa që qeveria jon ka marrë në mbështetje të tranzicionit të rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës dhe gatishmërinë tonë për të adresuar çështjet në vazhdim. Çështja e dinarit, por jo vetëm, do të jenë temë diskutimi javën e ardhshme në Bruksel midis Kosovës dhe Serbisë. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka konfirmuar se takimi do të jetë në nivel të krye negociatorëve. On Tuesday the EU special representative Miroslav Lajçak invited the chief negotiators. Të martën përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak ka ftuar krye negociatorët, homologët e tij kryesor të vinë në Bruksel për të vazhduar diskutimet. Para së gjithash të vazhdohet diskutimi i cili tashmë ka filluar para disa javësh për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin. Deputetja e vetëvendosjes Fitore Pacolli ka qenë rezervuar të flasë nëse takimi i së martës në Bruksel do të ketë rezultate konkrete për dinarin. Nuk i kam pa propozimet, nuk mund të them diçka rreth kësaj çështje, për shkak se nuk e di çfarë janë propozimet dhe çfarë do të ndodhë ndjerë. Ne tashmë i kemi deklaruar, jemi deklaruar për këtë, është vendimi i BÇK-s, BÇK-ja është institucion i pavarur, për çka është rregulluar BÇK-s, nuk është e qeverisë Kosovës. Po zakonisht në marrëdhënie ndërkombëtare shpeshherë palës më të dobët i bëjmë shumë presion. Opozita kritikon qeverinë se për shkak të mos koordinimit me faktorin ndërkombëtar, temat e brendshme si çështë dinari po i shndron në temë të dialogut me Serbin. Kryetarja e Komisionit për Integrime Evropiane Rezarta Krasniqi tha se pasi që kryeministri u dorëzua për manastirin e Deçanit, do të dorëzohet edhe për dinarin dhe asociacionin. Ndërsa sot tim kryesore ka bërë çështjen e dinarit që nuk është desh më shku mu dialogu në Bruksel lidhje me atë çështje sepse është proces që duhet mu dialogu brenda proceseve të Kosovës, do të thonë brenda institucioneve të Kosovës, jo në Bruksel, ndërsa tani e pam që u dorëzua edhe para tokave të manastirit të Çanit. Ish ministra e integrimeve evropiane Mimoza Ahmetaj shpreh shqetësim për nivelin e degradimit të marrëdhënieve që sipas saj i ka sjell kryeministri Kurti me faktorin ndërkombëtar. Ajo pret që të martën në Bruksel do të ketë rezultate konkrete për dinarin. Fatkeqësia është që qeveria e Kosovës, establishmenti politik e ka sjell vendin në një pikë kur duhet ballafaquar me ultimatume për detyrat të cilat do duhet i kryente vetë dhe unë jam shumë e sigur që takimi që do të mbahet javën e ardhshme në Bruksel do të sjellë rezultate edhe sa i përket dinarit. Njohësi i marrëdhënieve ndërkombëtare Arnor Sadiku vlerëson se kryeministri Kurti gradualisht do të zbatojë të gjitha ultimatumet e faktorit ndërkombëtar, ndryshe sipas tij nuk mund të shmangen zgjedhjet e parakoshme. Kurse në rast se nuk e çova do të detyrohet të zbatojë edhe këto dy marrëveshjet që pastaj e bien në pozicion kurtin i cili do të mbetet as mesh as pesh. Faktori ndërkombëtar përveç dinarit, qeverisë Kurti po i kërkon që me urgjencë ta themeloj edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe.
I dërguari i SBA-s për Ballkanin, perëndimor Gabriel Escobar ka folur edhe për çështjen e fletarristit për Milan Radojčićin. Ai tha se është e papranueshme që organizatori i sulmit terrorist në Banjsk të Zveçanit, Radojčić, vazhdon të jetë i lirë, ndërkaq njohës të rrethanave thonë se derisa Radojčić është i lirë, ekziston rreziku që rasti i Banjskës të përsëritet. 5 muaj pas sulmit terrorist në Banjsk, si dhe 3 muaj pas lëshimit të fletarestit nga Interpoli, përgjegjësi i këti sulmi, Milan Radojčić, vazhdon të jetë i lirë. I dërguari SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në intervistë për Radion Evropa e Lirë, tha se është e papranueshme që Radojčić është ende i lirë. I pyetur për takimin e Radojčićit me ambasadorin serb në SBA, Marko Djuric, Escobar tha se ai është organizatori i sulmit të 24 shtatorit dhe nuk ka vend për të në hapësirën politike. Bëri të ditur se po hetojnë lidhjet e Serbisë me sulmuesit në Banjsk. I think it's unacceptable. Mendoj se është e papranueshme. Ne kemi thënë publikisht dhe privatisht se ai duhet të dalë para drejtësisë, se ai është një i kërkuar ndërkombëtar nën sanksione amerikane dhe nuk ka vend për të si njeri i lirë. Ne mendojmë se ka pasur disa lidhje financiare dhe organizative, por ne po e hetojmë atë plotësisht. Por për sa i përket krimit që është kryer, mendoj se hetimi është bërë me kompetencë nga policia e Kosovës. Ne nuk po i kërkojmë Serbisë një hetim lidhur me atë që ka ndodhur me 24 shtator. Ne po kërkojmë përgjegjësi. Radojčići është personi që ka organizuar sulmin e 24 shtatorit. Ai është person i arratisur, i kërkuar ndërkombëtarisht, është në sanksione amerikane dhe nuk ka vend për të në hapësirën politike. Për Radojčićin, ende nuk ka vendim të drejtësisë, ndonëse institucionet e Kosovës janë duke zhvilluar hetimet ndaj tij dhe të tjerëve të përfshirë në sulm. Hetime ndaj Milan Radojčićit janë duke zhvilluar edhe autoritetet në Serbi. Por përse Radojčić është i lirë? Për faktin se a ekziston privilegjet e gjithanshme në shtetin serb. Këto privilegje janë argumentuar dhe përmes disa videoincizimeve dhe publikimeve të disa medjave serbe, ku shihet Radojčić në kontakt me disa zyrtarë të të lartë të shtetit serb. Në realitet, kontaktet të tila nuk janë mohuar as nga presidenti Serbisë, se prapalirisë se Radojčićit qëndron Serbia, e thot edhe njohësi i sigurisë Hajrullah Tërnava. Radojčić është i lirë sepse ai sillet edhe gjendet tash në shtetin e tij në Serbi, e Serbia dihet si shtet nacionalist që veti ka ndërmarrë ato përgatitje dhe i ka urdhëruar ata ekzekutor me krye atakt terrorist ndaj sovranitetit të Kosovës. Ish zëvendës ministri punëve të brendshme Valdet Hoxha ndërkaq vën në pa rrezikun që rasti i Banjskës të përsëritet, përderisa Radojčić vazhdon të jetë i lirë. Çdo ditë që Radojčić është i lirë, tensioni mbetet potencialisht shumë i mundshëm në rajonin e veriut vendit, prandaj është mundësi që të përsëritet Banjska me lënien e tij në liri, por shteti jonë duhet të jetë i gatshëm dhe të llogarisë në çdo sulm të mundshëm. Në 10 të vitit të kaluar, Agjencia Ndërkombëtare e Policisë Interpol me kërkesë të Kosovës përmes misionit të organizatës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë lëshoi flet arrestim për Radojčićin. Autoritetet në Serbi kanë thënë se ekstradimi i Radojčićit në Kosovë është i pamundshëm, pasi të gjitha hetimet do të kryhen nga gjykatat vendase. Ju njoftojmë se intervista e plot me emisarin amerikan Gabriel Escobar realizuar nga Radio Evropa e Lirë do të transmetohet në Radio Televizionin 21 pas këtij edicioni të lajmeve. Ministra e Drejtësisë Albulina Haxhiu komentoi vendimin për manastirin e Deçanit. Tha se zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016 për 24 hektar të manastirit ka qenë kërkesë ndaj Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, sado që ai vendimi kushtetuesës ka qenë i padrejtë. Antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, siç që ka përmendur edhe kryeministri Kurti, na është vendosur që Kosova ta zbatoj një vendim të padrejtë të gjykatës kushtetuese të vitit 2016, duke pasur parasysh rëndësinë që ka antarësimi i Kosovës në këtë mekanizëm të jetë rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, por edhe vetë për shtetin e Kosovës, kemi konsideruar që duhet të adresohet dhe kemi vazhduar tutje. Tani përpjekja jonë është për hapat e radhës, të komitetit, të asambleja dhe të ministra.
Mbi 23.000 persona do të jenë të angazhuar për zgjedhjet e parakoshme në komunat veriore Leposa Veç, Zubin Botok, Zveçan dhe Mitrovice Veriut, ndërsa kostoja për këtë proces do të jetë mbi 8 milion euro, u tha në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. KQZ miratoi kornizën afatmesme të shpenzimeve 2025-2027, në të cilën përfshihet mbajtja e zgjedhjeve parlamentare dhe lokale, ku kostoja totale kap shifrën diku rreth 13 milion euro. Antari KQZ-s nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Alban Krasniqi tha se shumë e planifikuar është vetëm për nevoja të KQZ-s si trup menaxhues i procesit të zgjedhjeve. Zgjedhjet parlamentare për nevojat e KQZ-s dhe sekretariatit mbranda këtu, pra staf i angazhuar që është profesionali, pjesa dërmuese e tij, janë 234 për nevojat e ÇKN-s dhe KQZ-s janë 516 dhe si trupa menaxhuese të zgjedhjeve, pra që direkt janë përfshim në menaxhimin e zgjedhjeve, që janë KVV-t kryesisht pjesa dërmuese, po dhe numërusit mbrana ÇKN-s, është një numër prej 23.180 personave. Pra në tërsi për zgjedhjet parlamentare, planifikohen që të angazhohen në 23.930 staf apo personel. Kostoja totale e planifikuar për zgjedhjet parlamentare, pra për, veç për angazhim të stafit, për 2025, e kap shifrën prej 4.380.000 euro. Në anën tjetër, kryeshefi sekretariatit të KQZ-s, Burim Ahmetaj, tha se në kuadër të përgatitjeve për procesin e votimit pro ose kundër largimit të kryetarëve në veri, subjekteve politike u është dërguar ftesa për të paraqitur nominimet e tyre për antar të komisioneve komunale të zgjedhjeve në këto katër komuna. Në 10 mars u është dërguar ftesa partive politike për propozimin antarëve të komisioneve komunale të zgjedhjeve për procesin e votimit për apo kundër largimit të kryetarëve të komunave. Ftesa është bërë subjekteve politike që janë të përfaqësuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës që t'i dorëzojnë propozimet e tyre për nominimet të antarëve për KTZ në komunat përkohëse. Krahas kësaj u bë ditur se më 1 mars 2024 është përmbyllur afati ligjor për subjektet politike të regjistruara për të dorëzuar në KQZ raportin vjetor financiar për periudhën 1 janar 31 dhjetor 2023. Në zyrën për regjistrim, certifikim dhe kontrolin financiar të subjekteve politike janë pranuar 51 raporte vjetore financiare, ndërsa 3 të tjera si Partia Shqiptare Demokristiane Kosovës, Partia Demokratike e Ashkalinjeve të Kosovës dhe Eko Lëvizja e Gjelbër nuk i kanë dorëzuar ende këto raporte. Për shkak të mos dorëzimit, zyra ka shqiptuar gjoba për 3 subjektet politike të regjistruara me nga 4.000 euro se cilën prej tyre. Pothuajse të gjitha tabelat e vendbanimeve në gjuhën shqipe që janë vendosur dje në veri të Kosovës janë ngjyrosur gjatë natës. Në shumicën prej tyre është ngjyrosur vetëm pjesa ku emri i vendbanimit shkruaj në gjuhën shqipe. Zëvendës drejtori i policisë për verive Ton Elshani ka thënë se janë ngjyrosur më shumë se gjysma e tabelave, por sipas tij nuk do të hapet rast pasi ngjyra mund të fshihet. Tabelat me emërtimet e vendbanimeve me shumicë serbe në komunat veriore të enjtën janë zëvendësuar me tabelat në të cilat emri i vendbanimit shkruaj edhe në gjuhën shqipe. Emërtimi i Rashka është kthyer në Jarin, në Shqip janë shkruar edhe fshatrat Bajnsk, Soçanicë e Rudar. Nga pamjet që i kishte publikuar Ministri Infrastrukturës Libor Naliu, shihe se janë larguar plakat të cilat ishin të shënuara vetëm në gjuhën serbe, të cilat janë zëvendësuar me të tjera të shkruara edhe në gjuhën shqipe. Ka reaguar shefi zyrës BE-s Tomas Sunjog për vendimin e institucioneve të Kosovës për heshjen e të gjitha tabelave të shënuara në Qirilicë. Sunjog i ka bërë thirrje institucioneve të Kosovës që të zbatojnë një proces të tillë vetëm pas konsultimit me komisionerin e gjuhëve dhe duke interpretuar pozitivisht ligjin për përdorimin e gjuhëve.
Me nismën e fundit për zëvendësimin e tabelave zyrtare që tregojnë emrat e vendeve në veri të Kosovës, u bëj thirrje autoriteteve që të zbatojnë procesin vetëm pas konsultimit me Komisionerin e Gjuheve dhe duke interpretuar pozitivisht ligjin për përdorimin e gjuheve, ka shkruar Sunjog. Ai ka thënë se kjo në kupton që të merren parasysh komunitetet e prekura. Vazhdojmë edicionin me të tjera materiale. Ish deputetët e Kuvendit të Kosovës nga të gjitha legislaturat u mblodhën në një seancë të veçantë ku diskutua për rolin e tyre në konsolidimin e institucionit më të lartë ligjvënës, si dhe në skenën politike kosovare në përgjithësi. Ish deputetët folën për sfidat e rrugtimit në politik dhe fuqizimin e gruas në vendimarrje. Kuvendi i Kosovës mblodhi sot në një seancë të veçantë të gjitha ish deputetët e legjislaturave të kaluara. Në këtë mbledhje ishin ish deputetët si Kaqusha Jashari, Flora Brovina, Besa Gaxheri e shumë të tjera, kontributit e cilave u vlerësua lartë. Ish deputetja e PDK-s Flora Brovina tha se rruga deri te ulësja në kuvend nuk ka qenë e lehtë. Askush nuk na dhuroi këto ulëse këtu. Asnjëherë se kemi pranuar se i kemi na janë dhuruar falas, sepse jemi gra. Por, ishte dëshira e jon që të marrin pjesë në çdo lëvizje. Ish deputetja e AK-s të Uta Haxheu u shfaq në foltore me një bluzë me fotografinë të ndjerës Liridona Ademaj, e cila vra muaj më parë nga bashkëshorti i saj. Jo rastisht vendosa që në këtë takim të vënë pak këtë ngjarje të rëndë. Dhe ngjarje të tjera para dhe pas kësaj, për të dhënë porosinë që na takon si gra, si nëna, sidomos tani, kur këto ngjarje janë shndruar në dukuri, duke e goditur e shëmtuar rënd shoqërinë që po ndërtojmë me shumë mund e sakrificë. Ish deputetja Lëvizjes Vetëvendosje, Albana Gashi, tha se ndihet krenare që ishte pjesë e miratimit të disa ligjeve të rëndësishme, si që është edhe ai për mbrojtjen e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Qenit grua në politik është e lodhshme, e shpeshherë dhe raskapice. Jo për nga volumi i punës apo mungesa aftësive, por nga pengesat e shanse jo të barabarta me kolegët burra. Dhe kjo nuk është dukuri vetëm në angazhimet politike, por edhe në jetën ekonomike, sociale e kulturore. E Besa Gaxheri, ish deputetën nga LDK-ja, tha se rrugtimi grave në politik ishte sa i dhëmshëm e aq edhe krenar. Vullneti ynë, profesionalizmi, korrekcia, etika grave në përgjithësi, kemi hapë shumë dyrë e kemi thyrë shumë tabu, që sot realiteti jetës për avancimin e gruas është evident. Por a është e mjaftueshme kjo që kemi bërë deri sot? Jo. Çdo grua intelektuale në Kosovë, e në veçanti gruaja në politik, ka obligim që të japë çdo ditë shembull e kontribut, që kjo shoqëri e ky vend të jetë më i mirë. Kryetari i kuvendit, Glau Konjufca, tha me këtë rast se gratë kanë dhënë kontribut e shembull të jashtëzakonshëm. Në diskutimet si ky, edhe në këto takime si ky sot mi që po e bëjmë, nuk mund të mos i kujtojmë edhe gratë të tjera intelektuale e aktivistët të palotshme. Në historinë e re të Kosovës pavarur, numri i grave të angazhuara politikisht është rritur vazhdimisht, por roli i tyre padyshim që është i pazavendësueshëm. Seanca u thirr nga grupi i grave deputetëve të Kuvendit të Kosovës me temën Historia e deputetëve në Kuvendin e Kosovës, përparim dhe proces. Në Prishtinë u mbajt një konferencë ndër institucionale për adresimin e femicidit. Me këtë rast u diskutua për zbatimin e konventës së Stambollit në rritjen e efikasitetit për parandalimin e dhunës ndaj grave si dhe të ndjekjes penale të dhunuesve. U theksua nevoja e fuqizimit të bashkëpunimit ndër institucional. Mbi 100 përfaqësues nga institucionet e drejtësisë, qeverisë, organizatave ndërkombëtare, ambasadave, shoqërisë civile, u bën bashkë në Prishtinë në konferencën zbatimi i Konventës së Stambollit përmes praktikës gjyqësore
për të diskutuar mundësit e përmirësimit të përgjigjes gjyqësore në rastet e dhunës ndaj grave. Kryetaria e gjykatës kushtetuese Gresa Caka Animani tha se ky aktivitet është moment reflektimi për histori të trishta të grave kosovare që janë nënshtruar dhunës, duke përmendur këtu edhe rastet e dështimit të autoriteteve për të mbrojtur të drejtën e tyre për jetë. Inicialet e grave të vrara nuk janë thjesht statistika. Inicialet e tyre reflektojnë histori të trishta të grave kosovare që janë nënshtruar dhunës në familje. Reflektojnë dështimin e shtetit, dështimin e shoqërisë. Për më tepër, inicialet e tyre thërrasin për bashkërendim dhe mobilizim të menjëhershëm. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se viktimat e dhunës do ta kenë mbështetjen e plotë institucionale. Ajo shtoi se nëse institucionet do shtojnë në trajtimin e këtyre rasteve, do të merren masa për secilin zyrtar pavarësisht institucionit që i përket. Për herë të parë, institucionet e Republikës së Kosovës kanë marrë përsipër përgjegjësitë që kanë në raport me adresimin e dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore. Në këtë rast, konsideroj që për të pasur sukses në përpjekjen tonë, si që përmendi dhe kryetarja, asnjë nga hallkat nuk duhet të dështoj, për ndryshe do të balafaqohemi sërish me vrasje të vajzave dhe grave dhe me shkeljen e të drejtave të tyre. Drejtoresha e programit për Ballkanin Perëndimor për të drejtat individuale, Biljana Braithwaite, bëri vërejtje për mosbatimin e ligjeve dhe standardeve ndërkombëtare kundër dhunës me bazë gjinore. Hulumtimi ynë tregon se ka shkelje të rënda të drejtave të grave të pranishme në një numër të madh të rasteve të dhunës me bazë gjinore dhe femicideve në rajon. Grat janë më pak të sigurta brenda shtëpive të tyre dhe dhunuesit janë në shumicën e rasteve personat më të afërt të tyre. Dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave është një nga shkeljet më të rënda të drejtave të njeriut, tha zëvend shefi i zyrës së Këshillit të Evropës në Prishtinë, Tankut Sojkan. Këshilli i Evropës, si organizata kryesore ndërkombëtare për të drejtat e njeriut në Evropë, po punon ngushtë me autoritetet lokale, përfshirë gjykatën kushtetuese, për të përmirësuar përgjigjet e drejtësisë kundër dhunës ndaj grave, në përputhje me standardet e Konventës së Stambollit dhe praktikën gjyqësore të Gjykatës Evropiane të drejtave të njeriut. Sipas raportit, femicidi në Republikën e Kosovës, korniza ligjore dhe praktika gjyqësore në periudhën nga viti 2018 deri në vitin 2022, janë shënuar 20 raste të femicidit dhe 4 tentativa për femicid. Pothuajse në të gjitha rastet viktimat janë vrarë nga bashkëshortë. Shaban Gogaj është dënuar me dënim unik prej 7 vjetë 6 muaj burgim për rastin e vrasjes Agones Tetajt pas rigjykimit. Gogaj në këtë rast është dënuar për 2 vepra penale, vrasje nga pakujdesia dhe mbajtja në kontroll posedim i paautorizuar i armës. Të akuzuarit Shaban Gogaj për vrasje nga pakujdesia i cakton dënim me burgim me 5 vjet, për mbajtje në kontroll posedim të paautorizuar të armës 3 vjet. Dënimi unik i shqiptohet 7 vjet e 6 muaj, ka thënë kryetarja e trupit gjykues. Në këtë rast, ka qenë i akuzuar edhe Jusuf Cacaj. Ai është akuzuar për veprën penale armë mbajtje pa leje, për të cilën është dënuar me gjop prej 2.000 euro. Avokatët e të dyja paleve në rastin e vrasjes së Tetajt do ta apelojnë aktgjykimin e themelorës. Konferenca ndërkombëtare për trajtimin mini-invaziv në neuroshkencë për herë të parë mblodhi në Prishtinë rreth 100 mjek, specialist dhe specializant të ORL-s, neurokirurgjisë, neurologjisë dhe radiologjisë nga të gjitha trevat shqiptare dhe jo vetëm. Neurokirurgu i njohur botresht Mentor Petrella para rreth 100 pjesëmarrësve tregoi për historikun e themelimit të klinikës së neurokirurgjisë në Tiranë. Evenimenti kryesor ka qenë në 1964 hapja e klinikës së shërbimit të neurokirurgjisë nga profesor Kurti, i cili u specializu për 3 vjet në Çekoslovakinë. Kanë qenë 23 me një salë operacioni. Më vonë shtohet një neurokirurg tjetër që vjen nga eksperienca kineze, që ishte Adriano Smalliu, që solli disa teknologji. Zhvillimet e neurokirurgjisë nuk ndalojnë këtu. Një eveniment kryesor ka qenë për një koincidencë të një rupture të aneurizme
që ishte në njëri politik, ardhja e Agjës Emanueli, profesorit dhe masterit tim, Raymond Dudar. Shefi njësisë neuroradiologjisë intervencionuese në departamentin e neuroradiologjisë në Paris, Emmanuel Hudard, tregoi rreth shkaktarve, llojeve dhe trajtimit të tinituseve pulsative. Tinitusi, si pas definicionit të përgjithshëm, është një tingull i thjesht, ku e themi thjesht është më rëndësi që të bëhet dallimi në mes të tinitusit dhe halucinacioneve ose neuralgjive psikiatrike, sepse janë diçka më komplekse, por mund të themi që një përcaktor gjithmonë duhet të jetë diçka kryesore. Nuk kemi të bëjmë vetëm me një tinitus, por me dy. Edhe nëse diagnoza kërkon intervenim, duhet i kushtojmë vëmendje ankesës së pacientit që mjafton të bëhet diagnostikimi i tinitusit pulsativ. Nëse thot i dëgjoj rrahjet e zemrës në veshët e mi, kjo do thot se ai ose ajo vuan nga tinitusi pulsativ. Përveç këtyre në konferencën ndërkombëtare për trajtimin mini-invaziv në neuroshkencë, foli edhe otorinolaringologja Emiriona Vajushi. Ajo ndër të tjera foli edhe për kirurgjinë konvencionale dhe përdorimin e laserit. Në linjë me trajtimin, trajtimi është jo kirurgjikal dhe kirurgjikal dhe nga këto protezimi akustik rekomandohet dhe medikal. Megjithatë, në lidhje me fluorin e natriumit dhe bifosfonatet që përdoren si trajtim medikal, ka shumë studime, disa mështesin, disa jo, sepse ajo disa studime mështesin me qënë se ajo thuet që nga dalëson në të përparimin e smundjes, po jo se një kanë direkt rëndësishëm në të. Kthehemi në studio me lajmet nga rajoni. Zoran Milanović ka dhënë dorëheqje nga posti i presidentit të Kroacisë. Njoftimin e bëri në një paraqitje për gazetar para selisë së partisë SDP. Ai tha se më nuk do të jetë president i shtetit kroat pasi që do të kandidoj për postin e kryeministrit të Kroacisë. Kjo do të thotë se në zgjedhjet parlamentare ai do të përballet me kryeministrin Andrej Plenković. Plenković mban postin e kryeministrit që nga viti 2016, ndërsa ka shërbyer edhe si deputet. Ndryshe Kroacia do të mbajë zgjedhjet parlamentare më 17 prill. Kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim po vazhdon negociatat për formim të një koalicioni parazgjedhor me partitë politike shqiptare, të cilat nuk janë pjesë e një koalicioni tjetër. Vazhdojnë bisedimet për koalicion parazgjedhor mes Bashkimit Demokratik për Integrim dhe partive tjera nga bloku politik shqiptar. Kreshnik Bekteshi nga BDI thot se kanë autorizuar kreun e partisë Ali Ahmetin që të zhvilloj bisedime me të gjitha partitë të cilat janë të interesuara të kyçen në frontin europian. Këtu nuk e përjashtoi edhe Aliancën për Shqiptarët kreun e Ziad Hinselës. Bashkimi Demokratik për Integrim e ka autorizuar liderin zotri Ahmetin që të negociojë me të gjithë partitë politike, por jo vetëm, edhe me organizatat qeveritare, edhe me akademik, intelektual të ndryshëm, me të vetmin qëllim që të kemi një listë gjithë përfshirëse. Zotri Ahmeti zhvillon negociata me të gjithë ato cilët janë të interesuar të kyçen në frontin evropian dhe në ekipin e fitoreve të një pasnjëshme në 20 vitet e kaluara. Sa i përket aliancës për shqiptarët krahu i selës, ata edhe mëtej mbajnë qëndrimin se do të shkojnë vetë në zgjedhje dhe nuk kanë kalkuluar mundësi tjetër. Për aliancën për shqiptarët, nëse ju keni dëgjuar gjërat të ndryshme dhe opinioni ka dëgjuar gjërat të ndryshme, ne deri në këtë moment kur flasim, nuk është që kemi marrë ndonjë vendim tjetër përveç vendimit të fundit që e kemi pasur në parti nga kryesia e partisë që alianca do të garojë vetëm në këto zgjedhje. Natyrisht që e tillë është periudha, është kohë grupimesh, është kohë sa më shumë të forcohen bloqe të ndryshme politike, por nuk mund të them, dhe shumë sinqerisht, nuk mund të them diçka shtesë prej asaj që keni dëgjuar deri tani nga eksponentët politik, se ne deri në këtë moment nuk kemi ndonjë tjetër kalkulim, përveç vendimit që kemi marrë në kryesi. Lidhur me frontin evropian që fillimisht ishte paralajmëruar mes LSDM-s dhe BDI-s, Bekteshi njoftoi se me shumë gjasa ky koalicion nuk do të ndodhë. Përndryshe sa i përket koalicioneve parazgjedhore, jo zyrtarisht po zhvillohen bisedime për një koalicion të përbashkët mes BDI-s, PDSH-s, PDS, AS-s, Selës dhe Lëvizjes Populli.
Selektori i ri i ekipit kombëtar të Kosovës në futboll Franco Foda ka publikuar listën e futbollistëve të ftuar për dy takimet miqësore që Kosova zhvillon më 22 dhe 26 mars përballë Armenisë, përkatësisht Hungarisë. Emrat e futbollistëve të ftuar i kuptojmë në kronikën vijuese. Rreth një muaj pasi ka marrë postin e selektorit të kombëtarës së Kosovës në futboll, gjermani Franco Foda ka publikuar sot listën e tij të parë të futbollistëve që do të grumbullojë tek ekipi kombëtar. Për takimet e muajit mars, miqësoret kundër Armenisë që zhvillohet me 22 dhe Hungarisë që zhvillohet me datën 26 mars, Franco Foda ka bërë ndryshime të vogla në krasim me listat paraprake të ekipit kombëtar. I vetmi futbollist i ri që nuk ka qenë vërejnë pjesë kombëtares e që është ftuar nga Foda, është ansori i Malishevës Drilon Hazrollaj. Për ndeshjen e parë, Foda ka grumbulluar 24 futbollist, kurse për ndeshjen e dytë do të ketë një më shumë, përkatësisht 25 në dispozicion. Ndërkaq, përveç futbollistëve të ftuar, Foda ka publikuar edhe listën e futbollistëve që janë në pritje në rast të rendimit eventual të ndonjërit prej futbollistëve që janë në listën A. Portierët Arenet Muriç, Visar Bekaj, Ilir Abdyli. Mbrojtës Amir Rahmani, Fidan Aliti, Ljumbar Delova, Mirlind Kryeziu, Leart Paçarada, Ilir Krasniqi, Mergen Vojvoda, Fjorent Hadrgjonaj. Mësfushur dhe sulmues, Donat Rudani, Fjorent Muslia, Florian Ljoshaj, Blendi Idrizi, Balon Berisha, Bersant Celina, Milot Rashica, Edon Zhegrova, Zymer Bityqi, Elbasan Rashani, Drilon Hazrullaj, Albion Rahmani dhe Vizut Muriqi. Këtu e përfundojmë këtë edicion lajmësh, ndërsa ju rikujtoj edhe njëherë që menjëherë pas këtij edicioni do të transmetojmë të plot intervistën e emisarit amerikan Gabriel Escobar, realizuar nga Radio Evropa e Lirë. Mirëmbëçje.